pas një historie të një kampionatit, duke se gjëra ndryshuan në dy ndeshjet e tjera. Do të vijojë seri e rezultate pozitive edhe mes kundrave të Ignatës? Nuk do të thotë që fituam dy ndeshje. Qoftë me Kuksin, qoftë me Tiranën. Humbja me Erzenin na qëndron prap si një gjilpon që na çpon gjatë gjithë kohës dhe do të qëndroj. Ne kemi nesër një ndeshje shumë të vështirë për faktin sepse kemi përballë një skuadër e cila është organizuar edhe ajo për të fituar. Edhe ajo skuadër ka bërë tre ndeshje nga të cilat dy i ka humbë. Një ka fitu, ka fitu një transfer të vështirë në Laç. Ka humbë dy ndeshje të cilat mund të ndilte dhe ndryshe, sidomos ndeshjen me Partizanin, që ka humbë në fund. Dhe kjo na bën që ne këtë skuadër ta vlerësojmë maksimalisht. Për sa i përket problemit vlerësimit të kësaj skuadre dhe të gjitha skuadrave tjera. Duhet të them që ky vlerësim nuk bëhet vetëm për faktin sepse është Egnatia apo është një skuadër tjetër, por Egnatia faktikisht është një skuadër që ka bërë shumë lëvizje në skuadër, ka marrë lojtarë cilësorë në skuadër dhe ka hyrë në këtë punë me pretendime. Me syri janë edhe 4 ish Kocërblu, 3 në fush dhe 1 drejtues. Një partnerë është një balafacim brenda familjes? Nuk është balafacim brenda familjes, po lun Egnatia me vllaznin. Kështu që ato lojtarë ose ato drejtues tani punojnë për punojmë për Egnatjen, më përpara kanë qenë pjesë e vllaznisë, kështu e ka futbolli. Kështu që unë nuk e shoh në këtë drejtim, po shoh në mënyrën se si do të jetë loja, mënyrën se si do të marrë loja dhe mënyrën se si do ta respektojmë ne futbollin. Në sezonin e kaluar kush ka rrezikuar se të një kush e vështirë për vllaznin. Çfarë do të ndryshoni nëse jo sa? Mu më intereson që lojtarët e mi të jenë të fokusuar 100%. Të jenë në gjendje që të thyen manovrën e sulmuese, të përpjeket sulmuese të ekipit të Egnatjes dhe njëkohësisht të kemi prioritetet tona përsa i përket sulmit. Përse është detyrim fitoria nesër në Egnatjes? Për mua detyrim është çdo ndeshje me fitu. Kështu që jo se është Egnatja nesër, edhe Egnatia ka detyrim me fitu, kështu që varet se si do të varet si do ta respektojmë ne futbollin. Sa shqetësojnë mungesat e Latifit dhe Markut? Nuk ka vend që mungesat e një lojtari, qoftë Latifit, qoftë Markut, qoftë Hakajt, sepse edhe Hakajt nuk e kemi. Janë gjona që e shqetësojnë një trener, e shqetësojnë një skuadër, por ne kemi organizuar skuadër në mënyrë tillë që i kemi pas parasysh dhe këto gjëra gjatë vitit. Me dorë si kanë dashur të fami është një pozicion delikat për Partizanin, një fitore jep vllaznisë një bazament për ecurin drejt titullit, por një rezultat tjetër mund ta komplementoj. Jemi shumë shpejt për të folë për titull. Jemi shumë shpejt. Keni filluar shumë shpejt për të folë për titull. Qoftë ju, keni filluar shumë shpejt. Unë thash dhe njërë tjetër, ne do të shohim se si do të konsolidohemi, dhe kam thënë jo tashti, pa kam thënë dhe më përpara, si do të konsolidohemi për të qenë sa më tepër skuadër. Përse është farë këndohet me Bulej, më afrua si një futbolist me Buj, për pak e kemi pa pushën e lojës, ka probleme fizika, për dhejt është në kënë zirë të Bulej. Është pjesë e skuadrës, po së tërvitet normalisht me skuadrën, kur t'i vi shansi për t'lujtë,
Un kam folë dhe individualisht me atë, jo vetëm të sti, por që në ditë në parë që ka ardhë, kur t'i vijë shansi për t'lujt atërë, bujrëm, t'luj, që vullej, që gjithë lojtarët e tjerë duke fillu që nga më i riu këtu, dhe jo vullej të cilën klubi ka një kosto financiare që e ka marë. Që përmanën dhe elementin e ri, po fitin se këtë sezon ka një projekt disi ndryshe nga e kaluara për t'ju dhe më të për shansi trive që konsideron me perspektivë të talentuar të Vllaznia. Ka një politikë të tillë aktualisht? Vllaznia për herë ka pas një politikë të tillë, edhe në kohët që kam qenë më përpara duke drejtuar skuadrën. I mani me nëse i kujtoni shumë mirë lojtarët të cilët qoftë unë i kam aktivizu, qoftë ishin aktivizu edhe më përpara se më ardhun, qoftë unë i kam afruar në skuadrë. Ne po shikojmë, por nuk do të thotë që do të vijë një lojtar i ri në skuadër dhe ne do të vijmë ta shohim skuadër dhe ai lojtar i ri e ka të sigurt vendin. Tu s'ka prov, Vllaznia s'është shalqi me prov. Siç e themi, nuk është shalqi me prov. Prova në kampionat un nuk bëj shumë, vetëm në qoftë se do të jepet shansi në ai lojtari dhe ai më tregon që do të ketë mundësi që qoftë ai të ecë përpara, qoftë i shërbej ai skuadrës, pra lojtarët që nuk i shërbejnë skuadrës, un nuk fus. Pse nuk fus? Nuk fus për faktin sepse Vllaznia ka pretendimet e veta. Edhe mos harroni një gjë tjetër, për mua nuk e di për trajnerët e tjerë, sepse mund të flas për trajnerët e tjerë. Është shumë e vështirë të ndryshohet formacioni që fiton. Unë me këtë parim kam qenë gjatë gjithë kohës në punën që kam bërë. Qoftë me Vllaznin, qoftë me skuadrat e tjera. Kështu që duhet të kemi një gjë shumë parasysh, këtu s'ka asnjë gjë me zor, kur t'i vijë rasti çdo lojtari, nga më i miri deri ke lojtari që ka pretendime më pak, po të rregoj më që shkrihet me skuadrën. Edhe mund të luaj ashtu siç kërkoj unë, atëherë bëjmë të luaj për skuadrën do luaj. Edhe unë për të shërbyer klubit jam këtu. Jo për të shërbyer individit. Tifozët kanë qenë vazhdimisht pranë skuadrës. I peshti që të jenë edhe nesër pranë jush në Rrëkuzhin. Me tifozët nuk kam asnjë lloj problemi. Janë dashamirës të cilët e kërkojnë që skuadra të eci mirë, kërkojnë që skuadra të ketë ecuri pozitive, kështu që duhet të kemi parasysh, ne duhet të bëjmë këto tifoz, jo të bëjmë atë që bën, ne duhet të bëjmë tifozët që të vinë pas nesh, me lojën tonë, me mënyrën e impenjimit tonë, sepse po të bëjmë atë që bën në Durrës, nuk po të them se humbi skuadra, po mënyra se si humbi skuadra mos ka pëlqyer fare, atëherë do të humbim dhe tifoz, do të humbim dhe dashamirësinë e qytetit etj. Kështu që deri tashti në këtë drejtim kemi punuar mirë. Deri tashti në këtë drejtim i dham qoftë vetes tonë, qoftë tifozëve besim më të madh për vazhdimsinë.